Stop, stop. Fole. Financimi. Tashi pavarësisht se çfarë po themi ne këtu dhe ç'e shton gjithë këto ditë, në 3-4 rrethe që kam qenë unë, kam kontaktet e mia dhe si për punën që bëj, para e madhe po mblidhet. Për zgjedhjet e ardhshme. Domethënë, ata bandat e sponsorët e mëdhej të atashuar pranë partive, pagusit e mëdhej të kuatizacioneve që janë të punësuar kryesisht, se nuk e di a ka të papunësuar që paguajnë kuota, ata janë tamam. Paguajnë vetë papunësuarit. Papunësuarit. Pra para e madhe po mblidhet. Sidomos këtë vitin e drogës, po. Që ka pas një shumë fishim të drogës. Po. Kështu që e kanë vënë shënjestër, zgjedhjet janë vënë shënjestër për t'ju marrë shpirtin. Pavarësisht se ç'po thuhet. Ata i kanë menduar rrugët dhe rrugët janë ilegale. Unë jam dakord me që Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, opozita shumica do ta gjejnë gjuhën për reduktimin e shpenzimeve. Dhe kjo është një anë pozitive. Unë jam plotësisht dakord. Jo, kjo është shumë pozitive. Me ato që tha Taulani, që tha do kontrollohen dhe parat e pista që duhet të bëshkë. Ka një lloj fushatat janë dhe një lloj feste, pra nuk duhet që ti zerojmë çdo gjë. Por që duhet të hedh gjithë ato janë vetëm fest spektakolare. Se këtu u kthyen vetëm fest. Dakor, dakor, duhet të hedh gjithë ato flamujt e po, jam shumë dakor. U than propozimet këtu, ajo duhet bër. Duhet bër një herë e mirë, domethënë. Plus edhe reduktimi i shpenzimeve nëpër media. Edhe ajo pa diskutim që duhet bër. Këtu është problemi i shpenzimeve i atyre parave që jepen me zakt. Por fund ju duhet media se është tani shumë drejt, po nga një minutë. Kriminalizimi i financimeve të palishme, kriminalizimi i derjes, duhet të dhënë disa shembuj, nuk kemi dhënë shembuj. Pra gjithë themi që jepen para me zarfe për ble vota, për të sekuestru karta, për të thënë njerëzve rrinin në shtëpi. Nuk kemi shembuj. Duhet bëjmë disa shembuj. Shembulli kemi pak, flet më shumë. Ka ndjer fiks fare. Po. Jo, shembuj dënimi, dënimi. Shembuj dënimi, pra thotë, kemi asnjë. Shembuj dënimi s'ka, dhe ky është turbi i madh. Pa diskutim që kemi shumë. Ne gjithë themi se më kush. S'kemi pas drejtësi më pra. Por nuk kemi shembuj, nuk e ke, edhe nuk janë qiu. S'ke pas shembuj, nuk kemi shembuj këtë drejtim. Do ta tjerë policia, po policia pjesë e pjesë e zoga, zoga po. Policia po si ka dënuar drejtësia. Dhe pra unë mendoj që shembulli nëse do kemi njerëz që dënohen për këtë gjë, dënohen për këtë gjë, kjo do ketë efekte. Po. Por, të them të vërtetën, duke vlerësuar gjitha ato që u thanë, masa që do merën për reduktimin e shpenzimeve që kanë vlerë, nuk po. Thënë që s'kanë vlerë. Unë mendoj që këto parat lumë, se kjo është pjesa e parave lumë që hidhen, po. Pjesa e padushme, tani edhe këta drogës, dhe më thënë, kanë impact elektoral, nuk është më droga po. Që fitojnë për vete, dunë me... Po. Dunë me flotësu politikën, po. Fitu politikën, sepse zgjedhjet ndek ne janë biznes. Po. Dhe nuk synohet... Qëfar duhet bërë me këta? Merët pushteti Zogaj, qëfar duhet bërë me këta? Synohet merët pushteti me bërë... Zogaj, si frenohen, si frenohen këta? Kjo kërkon kompleks masash. Unë e thash që unë shpresoj dhe besoj se në këte pik opozita dhe qeveria po merën vesh dhe do merën vesh, këto janë më ekspertë se sa ne dhe besoj se do gjenë zgjidhjet më të mira. Përsa i përket këtij fluksit parave që duhet i kap policia, shërbimet sekrete, prokuroria, duhet bërë shembull, unë mendoj, kthehem edhe një herë që votimi elektronik e dekurajon. Nëse njerëzit nuk marrin mesazhin, s'ka lidhje për këtë që po flasim. Ka lidhje të jashtëzakonshme. Po lutem, 100%. Ka lidhje të jashtëzakonshme. Drejt për drejt. Dhe meqense po drejt për drejt. Sinqerisht në qofë se këta do marrin mesajin se njerëzit nuk mund të sekostrohet karta, nuk mund të merret karta, nuk mund të votohet në mënyrë fiktive, do shkoj të votoj aji në mënyrë tjetër, do votohet me, do numrohen votat shpejt, do të dekurohen se thosë do hedhin parat kot. Ato parat i hedhin për t'i shtu, si i hedhin parat kot ata, për t'i shtu për mes politikës. Lora, si? Dhe e mbylla, gjasëroj Taulanis, unë nuk e mohoj, në qënë se u keqë kuptova pak, dhe s'kam përfolë në është ta më, as pak nuk e mohoj, jo vetëm drejtë, jeni mazhërancë, ju do vullosni, shumë, tu tani jeni
barabartë, në fakt, po mazhërancë do thotë fjallin e vetë. Unë kur them që... Kishe gjë kundër nga ato që thash unë? Jo, jo, për këte, po thojnë e fjallin pak. Plusisht. Po mjafti më shtetë, po thojnë jo, dhe si analistë, tuaj orë, është kjo, gjenu gjë nga ato kundër që thash unë? E funit që thash, pra, e dekurajon këte... Për pjesë në votimit elektronik. Se për fluksin e parave të pa dukshme, nuk ka zgjidhje deri tani.